Pandemija, koronavirusit dhe situata që duhet të përbalon të sektorit shëndecis ka dhën një ndikim të madhe ekonomik, duke zën një pjesë të madhe edhe të shpenzimeve bugjetore. Të dhënat e Ministrisë e Financave të regojnë se për 5 muajt e partë të vitit, ku përfshiet edhe faza e shpërthimit të virusit në Shqipëri, fondet e shpenzuara nga Ministria shëndecis, Vleren, e Shëndecis ka pimbleren e 26,2 miliard legve apo rrëth 20% e totalit të shpenzimeve vjetore për këtë sektor. Por jo e gjithë kjo shumë është penzuar për emergjensën e Covid-19. Në zërat e detajuar, tregojët se rrëth 7 miliard lek, apo 56 milion euro, kanë shkuar për shërbimet e kujdesit shëndetsor dytësor, ku përfshia trajtimi pacientve dhe shtruar në spitale dhe mbulimi populatës me kujdes spitalor. Për të përbaluar pandemin, qeveri o dëtyrua të, të akordon të një fond shtes për i 2.5 miliard lekësh, ekuivalent për 25 milion dolar në paketën e par financiare të akorduar në muajnë prill. Të dhenat e të dajuar atë agjensisë e prokurimit publik, tregojnë se tenderat e periudës nga 9 marsi, kur shpërtheu pandemia e nëvijim, kanë që në përblerje medikamentesh, pajisje shmjekësore dhe kitështë testimi. Nërkaj që në rëshikimin që qeveria i bëri budgetit të këti viti pak ditë më parë, fondet për shëndecinu rritën me 1.3 miliard lek, Por edhe pse gjendja e jashtëzakonshme tashmë ka përfunduar, ende nuk jepet një bilanc i se sa i ka kushtuar financave publike pandemia dhe veçanërisht shpenzimet për sektorin shëndetësor. Kjo edhe për faktin se shumë nga nevojat e momentit u përbaluan nga dhurimet e ndryshme që u bën nga institucionet vendase dhe të huaja, kryesisht ambasada Amerikane, qeveria Kineze dhe bashkimi Europian, për të cilat Ministria Shëndecis dhe Jojë Financave ende nuk kanë bërë për logaritet e sakta. Si pas këtyre institucioneve, situata është në dinamik, qka do të thotë se në varsisë e si do të paracitet ajo, do tjetë edhe përgjigja me fonde.